Përshëndetje miq të dashur të ndezim mikrofonin, po takohemi edhe këtë mbrëmje së bashku me mu edhe me Binin, mirëmbrama Bin, qysh je sot? Mirë, si je ti? Mirë, mirë, kënë e kena sot edhe apo e kallim edhe këtë natë? Patjetër, sonte kam kënaqësinë që me mu është, me neve në fakt, është një shok i jami, një koleg i jami, një shok i jami fëmijërisë që koxha moti kena punu e kena punu bashkë e kena bo shumë kongë, sonte kam kënaqësinë që me neve është Botent Rashiti. Mirë se ke ardhur, Botent. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi me dëgju sot, Butrint. Edhe unë po pres me knu për juve, për krejt ata që na dojnë edhe na ngojnë. S'ki mu lodhë sot, do me thonë, se e ke vrejt që na me një kongë, dy, tri, nuk lëshojna, duhesh me knu ma shumë. E din Bini a lodhna jo. Të kemi dëgju tu këndu live për atë arsye edhe kena pas dëshirë normalisht që me të pas edhe sot këtu me neve, me dëgju edhe shikusit, me relaksu, pse jo edhe këtë mramje edhe këtë ditë. Po e filloj Tu të pyet mas pari si je, qysh shkoi këto dy muaj se në tretin kena fillu edhe qysh është ai plani yt për vitin 2025? Po mirë shumë, e fillum vitin mirë, patëm qëto mbramje që u dasht me i kry, tani gjysa e janarit është ma e qetë, shkurti aty këtu, po si zakonisht unë e filloj mirë se e kom energjinë shumë të mirë edhe po pres deri në fund me kon qysh qysh ka nis qështu mirë. Në cilin, me plane me. Po, në cilin muaj fillon për ty sezona, sezona e dasmave? E dasma fillon si si për mu si për krejt, muji korrik, korrik gusht, po. E qershori jo, domethënë. Qershor muj me pas naj datë për shembull, amo jo kështu e sezona e madhe që është, sezona e mundimshme është korrik gusht. Korriku, po. Që ja nxjerr shpirtin. Butrint, a je tu pregatit naj kongë diçka që tash naj live a diçka që e di që të hin punë për dasma për ose covera zakonisht që ke bo ti gjithmonë. Po bin kongë po unë non stop jam në kontakt edhe me ty ti e din. Po. Për kongë, për sene. Jam tu punu kongë, bëj kongë, kam gati 2-3 kongë, a live diçka jo. Një album du me bo me kongë të reja, po jemi në kontakt. Po ditë në vazhdim. Okej. Që di s'ka qëllu i Ferizajt, po i Gjilanit. Se krejt artistat Ferizaj, po janë. Që aty ngat jemi. Afër, afër. Na i termi teshat me një dill, thujnë. Se jemi ngat. Me Butrintin kena punu koxha gjatë, edhe kena koxha do kongë që i kena punu bashkë, më duket një 4, 5, 6, s'di. Po, qashtu janë. Bënu realist, sa ka qenë e lodhshme ose jo e lodhshme me punu me Binin? Me Binin, unë nuk po du me fol veç pse është këtu. Apo Jo, kupton? fol tash. Po, s'po du, s'po du me, s'po du me livdu veç pse është këtu. Kongë që i kena punu me Binin krejt janë që kanë dhezë dhe që i dojnë njerëzit edhe i knojnë. Do me thonë, në çdo mramje veç që nisi një kongë, që i kemi kongët edhe e knojnë krejt publiku. Edhe është puna e shumë lehtë punon me Binin, për shembull se në moment i bëjshmi kongët, aty puna në studio me ekip me sen edhe për shumë shpejt për një javë dy veç kongën e kena plasu. Kështu që është lehtë, po, është lehtë shumë. Është profesionist edhe s'e ki problem, edhe një punën mirë. I vetmi, unë e mendoj, që e din një këngëtar çka të don, si shkon në studio, është Bini. Veç të analizon një si shpejt. Që kjo është për ty. Unë e di kongën e parë që kena bo, Ramazan u kon. Apo, a? Kongën e parë, po, Ramazan u kon, si, si ky muj tasht, edhe veç më ka shkru në Messenger. Ku je, isha dikun me një darkë në Batllavë atje. Tha nisu në studio, tha se kam një kongë për ty. Kongën jam mërzit, baladën. Po, të parën kena bo. Kurse harroj, shkova e knova dhe tha që kjo hec. Edhe unë, na që kemi, po po hec, a vëdin. Ajta se she. Edhe veç heci konga. A pe kënojmë pra, ma se na të gjithë konga. Ma si dëllëm shtë. Okej. Ku, ku e këna pas bo, a ku po do me bo? Bonën G. G? Po. Po thua, a ne? Bonën G. Okej. Jam mërzit po du me pa Shumë e du pe du hala Kjo mërzi mu do me m'vra Hic po muj pa ta Jam mërzit po du me pa Shumë e du pe du hala Kjo mërzi mu do me m'vra Hic po muj pa ta. Donjeta. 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 Po. Donjeta ka shkruar tekstin. Sa po. pyetje edhe unë kështë ka shkruar tekstin. Wow. Që si pyetje mos bëtu. Jo, jo. Se i dhomit jam. Tash në fillim. Po, kon kong, kon kong që ka jes, ka jes shumë. Po me Butrintin, e ka, e ka edhe ky një farë energjie që ser kena, e kom nis një kong për to, mm -hmm. u bo shumë shpejt edhe i ka nis këtë kong të mirë, po edhe u kon Prame e kom pas me dikan që ti në studio që dikush e ka energjinë që ashtu ta jep edhe që thonë te na kamën e hajrit po, shumë let i kryet edhe i marr, let i kryet edhe konga edhe krejt edhe funksionon shumë ma let se me, me dikën nuk e di ça ndodh, s'kryet diqysh konga. Po edhe nuk e cila kong prej krejtve që e ki, jo veç të mijat. Që të pëlqen ma shumë diçka që e knon ma me qef kështu. Pa më dashtë se ki qare. Qëta, a? Pa. Okej. Qëta s'po të lëshojna pak ashtu kështu, po ashtu kështu pa më dashtë se keni qare, se qashtu është edhe konga. Po. Edhe kjo kongë u bo shumë shpejt. A i ke thonë najkujt? Pa më dashtë se ki qare? Po, më qysh jo. Se Me konga veç kështu. Jo, jo, direkt. Qare se ki, se tash din, me na. Ja, dhe konga që u bo që ka pa më dashtë, Jare, dhe me thonë Jare ka emrin konga, u bo mas dy jave që u bo jam mërzit. Po, shpejt i kena. Shumë shpejt, u veç më ka thirrë, di që u kon 4 gusht, sezon e dasma, thash unë e kam 5 të lira, qështu diçka, tha veç vazhdo në studio. Po, bele, me të cek do që në klip, uh, ajo vajza që u kon klip që e ka lujtë po. rolin e nusës, u pat bo lajm që Butrint Rashiti u martu. U martu, po, po. Edhe, do më po ka qenë lajm portale, është martu. Po, I e fund beqarisë artisti. Po, e pas ke majt men, lajmin sakt. U kon veç klip, Tani Butrinti u martu masanej. Tani, po, tani, tash. Po. Tash këtë verë. Po. I e fund beqarisë për një me. Po. Që të verë, kush ka me të këndu ndarë se E u kry, mërë njëri martu? Po që kjo verë që tash është vera, thuj verën e kalume, e, po, okej, kush ka këndu pra ndarë se? Kërkush, s'kom bo darsë. Ka kënu vetë. Okej, ke kënu vetë. Ke kënu vetë, mas po. mirë ti. Se pas ke këtë problemi një më thirri, e s'më thirri. Për ndryshe, për ata që nuk e din, tash edhe një muje kam edhe një djalë. Oh, sa mirë. Po, inshallah të rritet djali. Amin. Me krejt. Me jetë gjatë, po të djali e ka emrin Bob. E ka emrin Mar. Djali Bob. A e ke menu me bo naj kongë për djalin? A herët a pak. A e ke bo? E kum bo një, po... Alo, a? A e ke bo, a? Një që e pa të me bo. Po! Po ta naj. Po kështu kështu, po mrej, masi, masi kalim. E bojmë një. Okej. Kismet zotit. Bre diçka ky qështu është i buzëqeshëm po se diçka fytyra është po dhe e kam u bo bo. Inshallah Zoti ja ja bjen secilit me përjetu po, ndjenjën e atësisë ose mëmësisë, ai thonë qashtu, po, se kom po, kalu po. pak. Me qenë prind, ku i po, shkurt. Po qashtu, se mos... Mos dhe i vele. Mas mirë ti. Uh, kisha dash me pyet Butrintin se shumica artistave tregojnë që performojnë edhe në mbramje përveç darsmave. A gjejmë edhe ty nëpër mbramje duke performu? Po ma shumë se n'dasma. Tanë vitin jam aktiv. Okay. Vikendet sidomos i kam blloku me krejt. Kështu që... Në cilin vend kryesisht? Në Prishtinë, Pejë, Prizren, Gjakovë, ma shumë ti. Krejt Kosovën, po Zvicrën e kam kështu. A, Zvicrën. A, Zvicrën. Pas ka ditë kërku, Zvicrën. Se di çka u bo veç në Zvicër, në Zvicër, në Zvicër. Ama me qef në dasma, në mramje, në mramje, se normal. Po, në mramje, mramje është edhe ma letë. Po, okay. Dasma është, e din, është. E verës, a, a, po ki ma shumë dasma, ma me, a, a, jo, kam, a, po le pauza, po, kështu që me... Po, i kom, i kom bo I do data, po. Dhe në për, për shembull, pi dasmës shkoj, jam për shembull Ferizaj, e lidhin Ferizaj mbramjen, mas orës 2 normal shumë. Okej, okay, n'dasëm, a, a, po, n'dasëm a po të bjen me knu vet, a e ki... Vet, vet, shumicën e dasmave, okay. krejt vet. Normal, kur të merr ai musafiri dikon ekstra, neve s'na pengon, një këngëtar tjetër që vjen një orë me knu, ama kryesisht vet bin. Domethënë, bashkëpunoni me, me se po, një këngëtar tjetër vjen dasëm, se është, kom një raste që kam problem të zërimi e të... E unë e qa problem, ti bile me ditë Po, okej. Mu se unë s'kushtona kur, edhe se i ka për shembull dasmën një herë një jetë e bën edhe mu qu Ti mu mu prish për 100 euro, për 150 euro. Po dhe për po, po dhe për, për diçka. Mos jena te dasmat, apo e knojna kongën qëto Jare. Jara, okej. Po. Nanës ja kam than që veç ty unë t'kam Si sheqer je amël zemra ty po don E qysh mos me dasht kur m'afrohesh ngat. E jetën ma zgjate frymën ma ndal Jam ka pres mos e le von mu ba Se qa do që ndodh na dy kemi kan Shumë kam shpres në këtë dashni Mos e le me u thy Pa m'dash se ki qare, jare Nuk e lanu se ty pa t'mare Jam ka pres vera me ardh Ty me ardh me t'mar Pa m'dash se ki qare, jare Nuk e lanu se ty pa t'mare Jam ka pres vera me ardh Ty me ardh me t'mar Ti ne ka martu me këtë këngë. Une se di pse e kom mendu bin që kjo kangë u dosh me kon hit. Po hit është. Po kështu himni i dasmës. Po, hit Tu hi çifti, me lëshu pa m'dash se ki qare, se krejt marrin pjesë, nanës ja kam thënë, a bëden tekstin. Po, shpejt do të vi kjo ditë. Se shpejti do të bëhet himn. Po hiti hit është patjetër se nuk ka njeri që s'e knan. Ndoshta që të vet bëhet. Unë e kam qef shumë, se di pse e kom e kom mendu shumë Margaret, tu hi çifti për shembull sallë me knu qët këngë. Se di pse. Plot ma kanë lyp e kena e kena po. E kanë kërku. Po. Po. Ka pas raste n'dasma me kangën tonë të dojna me hi, u knaqë atë qysh. Tash që je tu u bo prind, se po du me u ndërlidhë te qajo pjesë, a ke marrë najfar këshille prej artistave që i ki kolegë edhe shokë edhe janë prind edhe ata, se tash është pak e ndërlikume situata private me këtë profesionale, tu e marrë parasysh që je non stop tu performu mbramje, qoftë darsma, bjen pak diferenca mos me nejt shumë me me familje, me djalë. Qysh do m'ja bo kësaj pune? Une, une zakonisht edhe me Bini kur kom punu, Bini ka punu me artista, për shembull sot të stradës që janë të maj edhe më pat këshillu, më pat thonë e ja kom marrë për mirë, kur ta krysh mramjen ik n'shpi menjëherë. Sa ma pak të prekin njerëzit, je ma i ngritun te njerëzit. Nuk do me thonë tash ti mu bo mendjemadh ose diçka, po veç ashtu e lyp unë me të ky edhe Bini te kjo, e lyp muzika që mos mu pa shumë, se ti nuk je interesant mo, Margaret. Ata vinë me të ngu për shembull se edhe kanë mall me të pa, Normal. Projektet senet, po tash puna edhe e bebës për shembull pak jeta për një me ka ndru, sidomos te gjumi, gjumë mo. Normal, ajo, të gjumë. Harro gjumi. Ja, gjumë. Unë jam te pa, do me thonë çka po jeki, po edhe krejt shokët kolegët, tash ki me pa henez çka, çka ka me ndodhë. Ti verës merre një banesë. Unë krejt përfundoj. jo, shkë rritë baba jem. Po, po. po. Se mas e kum maru shpinë tash vital. Kënaj. Jargonin për mi kry edhe. Po, po du me të vetë për... A ke pos naj, naj pengesë ose naj ndalesë që, që se e di që ki shumë covera prej këngëtarëve, diku që s'ta ka leju këngën me bo. Po. A mujna me ditë kush? Po, kom pas balada Jarani jem, pat hec shumë. Po e di, në pandemi më duket. Qash në pandemi u bo edhe u bo shumë virale bin se unë e bona me piano stilin edhe si tash kangë që po dhezin, Po, okay. baladat. Ai këngëtari Flori është fakt që s'ja kom lyp. Cili Flor? Flori Çoçaj, Cocaj, Okej. kështu, është i Prizrenit ato. Është okej, unë e kom vetëm faj pak që s'e kom pyet për kangë, se është e drejtë me pyet, po unë mendoj që një kangë kur është e mirë duhet me knu krejt, edhe pse me nal. Po nashta u dash me vet, po s'e ke ditë që duhet me vet. Se kom ditë, Okej. edhe pan, unë kom met në Zvicër, 3 muaj ditë. A, po, Pandemi, po, po, e di, që e di, pata e di, met. e di, e di. Edhe unë nuk kisha më alternativë kur qysh as me komuniku me kërkon. Ambasada non stop nuk na kthejke, domethonë, për mu kthy në Kosovë nuk na lejojke, se ishke gjendja shumë e keqe. Edhe nuk mujsha pi YouTube-ës me hek se se kom pasë Qasje në kanal. Qashtu në kanal tem. Derisa tani me, me atë shokun me Afrimin që i bisedova, e bënëm një marrëveshje që me marrë ai në kanal kongën dhe me leju. Edhe në rregull. Super, Qatë e kom me pas. tjetër Diçka këngë, me tjetër- tjetër këngë nuk e pas domethënë. ai. Një, dy, tri kanga, se dy që në albumin e se i kom bo unë tri albume, a dy me covera. I kom bo shumë kangë. E a ka ndodhur ti me pengu dikën se ta ka marrë këngën Jo, tënde? kur. Kur. Sigurt. Po, me rregull, po. Shik, shik, ti di që. Jo, Jo, ke, ke. jo, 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 se s- e di që jo, se një kangë, ma kanë, një dy kangë mi kanë marrë, e di, edhe kishin shkru tani te others Mos i ka marrë të mijat. A, jo, Okej. Jo, po, S'ka lidhje ti- se ti- pengojnë ti- ata. Jo, e më shpat. pse... Nuk e ki di. problem, jo, do me thonë. hiq. Se ti e bën të njëjtën gjë dhe ti ke bë covera. Po që ata se unë ja kom pa shumë hajrin. Edhe ta naj le të punojmë bre krejt. Ka do Qysh është raporti me muzikën se di që e kishe përmend diku në intervistë? Me muzikën e kom raportin shumë të mirë, unë për kemi një herë në ditëlindjen e tim, pa thirrë me knu. Po e di. Po, në ditëlindje, edhe shumë mirë e kom raportin. S'kom raport keq me ta. Veç që më pa mati. Me këtinin jam po në raport, tash Okej, okej. U pash frek para një muaj ose diçka. Mirë shumë. Do të ki raporte shoqërore po, me vëllezërit. Po, qysh jo. Me Aliu. Po, po, vëllezërit. Se se vëllezërit Aliu në Ferizaj, do të Shkupit. Ferizaj, të Shkupit. Nice. nice. A pe këndojmë tash një këngë. Ta më të preferumen e këndoj, veç një tjetër. Okay, falem. Se sot i thash kena me të shtrydh sot po, për këngë. Okay. Falem. Ben. Po, hajde, po ta falem. Ti falem, ama dhimbja ndale S'kam fjalë, prap po të kërkoj falje Marre për neve qysh jem kan E me u nda për një problem nuk ban Ti falem, ama dhimbja ndale S'kam faj, prap po të kërkoj falje Marre për neve qysh jem kan E me u nda për një problem nuk ban Dhe këto e kom, e kena bo na, të njëta. Veç jam mërdhin qët klip. Pse? Kur se harrej. Shumë u kom ftoft. Kemi xhiru pi aeroportit që del nalt që janë ato helikat e rrymës, a janë ato? Po, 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 Si në mal që në kodër që atje. Veç shpirti jam edhe me Adonisin me këta, ka, ka. Xhirojsha një 5 minutë, isha, e lisha veturën në kallë, shkisha unë nxejsha mrena, 10 minuta te ajo fare e nxemjes, dersha xhirojsha me ma pa hunën kuq. S'ke shku që ja, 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 ndër ngjyra. Dëgjuesit e shikuesit nuk është që e kuptojnë këtë farë procesi, ashtu veç e shohin produktin final, dhe nuk është që e din çka vun ti, a ja vlen që kjo sakrificë që shto një Po, farë që mënyre shëndetin je tu e rreziku në çdo kushte. Me rregull po, mundesh mu ftof, po kalon se për njeri për për karrierë sakrifikon gjithçka. Kështu që për mi dhuru dhuru dëgjuesit diçka të mirë, ja vlen edhe me sakrifiku. Butrint, a ka pas ndonjë moment në ndonjë dasëm që të ka ndodhur diçka që s'e harron kurrë? Se ti e ka gjithë dasma kënon, e ka gjithë mati. Ndonjë që e veçon, koftë edhe më i miri edhe më i keqi. Po, du me një tasht që më ka ndodhur verës. Po. Jem kon shumë i smut ven, me datën 9 gusht. Edhe qaq me kom hup vetëdijen n'darsëm, si vjet. Po në me? Po, u kon edhe një kolege me mu, në darsëm, qaj gripi që ke një grip shumë i keq verës. Është hala, na e kena pas krejt. Një grip, zoti hajre boft. Edhe, kom, edhe shumë i mërzit, po të tregoj drejt. E qysh, që, që ndodhi ashtu? Shkova në darsëm, unë tanë ditën nuk e pata gjendjen mirë. Se unë ditën flej, as komunikoj me kërkon, as pushoj. Jam non stop, hiq, as foli me kërkon, as kurgjë hiq. Derisa të shkoj në darsëm. Se i kam krejt djemt që mi kanë kry punët, a vëdin? Po, Orkestra okay, shkon e ka okay, punën okay. e vet, i kanë datat. Edhe ishin dasma në Prishtinë këtu. Edhe kisha problem me lukth. Isha kalon se pa hongër diçka, vëdin puna edhe e lodhjes. Edhe shkoj me një djalë që që shkoj me të n'darsma, që më shoqënon gjatë rrugës, pi tham, Granit, thash se kom gjendjen mirë, a vëdin. Jo be se të kalon, isha pas zverë në fytyrë, isha pas bo, shumë keq. Edhe s'e kom kqyrë në veten hiq, shkoj te dasma dhe po më vet Arti, çka ki, thash se kam thash gjendjen mirë. Dasme e fortë shumë, si në ti. Ku kon dasma? Këtu në Prishtinë. Okej. Edhe thash Art be thash se kam gjendjen mirë edhe me marr asi laktesa çka është për bark si far do Po, po, hapa po, po, po. diçka. Edhe e mora e pi ato edhe një hap lukthit hiç s'kalon bin. Ai shkon qaj virusi shumë i keq. Edhe tu munu më drejtu dyqysh A, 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 fill, a fillove me kënu ajo? Tani mas një 20 minuta u çova në skenë. Me me setër me këmish. Ja nisa me setrën. E nis E di që një një ore 40 minuta më kënu. Okej, ane. Do me thonë, e kum, Okej, që me thonë, po, e pas ke bo e atë punën pak e- tënde. Po, se ishke edhe një këngëtare tjetër, Okej. edhe e kum pa para gjellën e nxehtë të ushtru, mu ka dok si ma fal dynjon. Po që po për me bo pauzë. Aj zoti, hajre boft. Se unë të di nuk bëjmë na pauza, unë s'bëj shumë pauza. Edhe kur i kum pa ata djemt, veç i kum kthy, unë isha pas bo çoll bisikletit. Edhe veç e kum pa, shpejt e kum thonë. Dasmor nderuar, Tani vazhdojmë me me një pauzë shumë shkurt, kthehemi pas pak edhe veç që kum gjujt Edhe ti mos e kthy kurrë. Unë në emergjencë. Apo. Po. Te salla, do me thonë si desh pi sallës që është, që i thonë ai korridori, holla, që i A thonë. sa a sa e mirë kuptuan dasmor po menoj. A, Po e kanë mirë kuptu shumë, tani e kanë thirrë një djalë të Ferizajt, a mos e di kush u kon, një Okej. djalë, një këngëtar, e kanë thirrë. Do të thonë dasma u kry tash. Dasma u kry Okej. gjithçka dhe në fund unë e kanë ora 2 shkove se u drejtova, mi fuziona në spital, u bona ma mirë shkova, thash ta të folim me pronarin, apo thash që s'ka nevojë obligim kurrgjë, me pagu. Tha, ja, tha gjithçka në rregull është, tha se kjo i ndodh gjithkujna, ama ndjenjë e keqe. Edhe e kom mendu mos me shku n'dasma vet. E të të pyet çto kesh, a mendon që duhet patjetër me kon dikush, Po. se për çdo raste nuk e din as ti se a ndodh çat ditë. Shpirt po bajna, në fund ditës. Fiks, nuk e Po, din e kom, e shëndetit kom kur si mendu vjen. edhe si vjet besoj do e marr dikon me veti edhe edhe janë imaj dikon, a? Edhe Artist e ri? kam, po, dikon Okej. ma që është ma i ri edhe që që din me knu se s'guze, edhe me Po, marrë gjithkon normalisht se jo. tani më kushton se veç filloj Përfundoj krejt. e, duhet me marrë. A kështu momente të mira ka shumë. Se a ke pa njeri të këqija ti mojnë men. Se Po, të normal. mirat, Normal, normal. të mirat kalojnë na mirë non stop, kështu që inshallah si bën vaki Çka kujt ke të- menu për sot në këngë, në këngë e jashtë të këngëve tua, në balot. Që e ke menu kur të kom thirr, që ke thonë çto kam me kënu asë në sen. Okej. Ani. E. Çdo njeri bën gabime, kjo është e vërtet. Por tradhtia nuk të falet asnjëherë në jetë. Zoti pas ka shkru me unda me ty, me unda me ty. Sot e 100 vjet, s'du me t'pa me sy, s'du me t'pa me sy. Zoti pas ka shkru, dy fjalë me t'i than, dy fjalë me t'i than. Gjynahet e tua, as deti nuk i lan, as deti nuk i lan. Ka marrë vesh se pas ke djalë ti me atë që je martu më kanë thanë se emrin tim djalit tënd ja pas ke vu je martu e ja martu Fati jon që ka kështu Jam babab e je banan E gjithë shka po na ndan Ndarja jon ishte gabim Më beso o shpirti im Ndarja jon ishte gabim Më beso o shpirti im Tamam. Po bre. Pak Balada, vetës, pak. balada. Që ke fundit e vetë, i vetë ja Kesh, kesh, kesh të ja bo një pyetje ty. Tash atë Hajde. atë kena mërzit tash veç balada, balada, Jo, se unë jam kom përcjellë mësu, edhe- jo, Apo? unë jam mësu me balada, Tash mo jam Minilis, bu, tash Minilis bja shëbin. imune jam bu, Jo, po e po keshi tash në balada. Se se ja kanë ma. U mësu. Ja. I ka Një, kup. një pyetje dishta te konga se u përmend ndarja. A ka ndodhur ndonjëherë për shembull me marrë vesh ti që një çift që ju ke këndu ndarë se munda? Po, tasht. Dhe me thonë është viti i parë prej se kënaj që më kanë anullu katër data për arsye ndarjes. Dhe me thonë dy i zëvendësova, dy kanë me të lira hala, arsyet nuk dihen, në rregull tha Po është, më ajo duket nda po, çifti. e, po që ke qenë historie për Po, unë e bën e mendova thash nuk është marrë bre, se dikujna i duhna në çato data. Po dhe ti se që Edhe- Edhe thash të, ti qes datat, se dikush nashta më ka kërku ma herët, jem koni zënd. E ju Po, ka liru data. E tash është liru. Edhe nuk po, është marrë, unë mendoj për punë me bo asi postime. Ai djali që mi aranzhon datat, i ki shkru, e bona shirë. Në qëto raste, tash se po du me hy te pjesa ekonomike. A bohet pagesë para pagesë? Jo, na vetëm një kapar e marrim. Okej. Po, po dhe qajo. Po dhe qajo. Po, kapari, po, po. Edhe s'kthehet në qoftë se anulohet? Kërkush nuk e kërkon. Yes, realisht s'duhet. Po, në rast vdekje, po. Okej. Në rast vdekje, po. Edhe pse tash as kërkujna s'i bjen men edhe në ato raste, për shembull, Jo, fiks është rasti. Po jemi të hapun për njerëz për gjithçka, s'është problem. Ja zëvendësojmë datën kurdo që ai e bën, hiç s'është problem, nëse jemi të lirë. Jemi shumë korrekt me njerëz edhe funksionojmë mirë. Cilën këngë ta lypi mas shumë ti mbrëmje? A më duket pyeta në fillim, a jo? Cilën këngë tash ti e kënon me qef, ama cilën ta Po. lypin s'të vet? Takoje nga unë bëni të fala. Kush e ka bo qët këngë? Shkumbin e biu bini. Një me ata din emrin këtu Shkumbin me biu. Jo, veç nona jam. Bini, po. Kur bëhet Tash e nervoz. zbulove Ai për herë të diezi, parë. apo din ai diezi. Qa është? Okej, a pe kënon çka? Ku e kënon? Më do D, D, C, qa është hajde. D. Atë natë që më le Atë natë që u ndam Edhe sot për ty zemra më qan E di kush je Çfarë zemre ke Jemi dasht Por fati im nuk je Takoje nga unë boni t'fala Thuaj gabimet ja fala hej Thuaj se për ty kam qarë Tregoj se për ty po vuaj Se po ikin ditë dhe muaj hej Kur në jetë unë nuk kam qarë Takoje nga unë bani t'fala Thuaj gabimet ja fala hej Thuaj se për ty kam qarë Tregoj se për ty po vuaj Se po ikin ditë dhe muaj Hej, kur në jetë unë nuk kam qarë Ma, Si më kon kongë e këtina i rrë. Apo, nane po Se sa më dhonë ty. Se nuk e di Jo, kjo kom më shumë ma herët. Ko 5-6 vjet nuk e do. Shumë e mirë, që ke kongën e marume për mu Po, edhe kur e pata bo të utës, Mos ta kanë dhënë ty. ja, kur, kur e kum pas bo të utës, ka pas ndodhur tërmetin në Shqipëri mas një 3-4 ditë edhe u nal konga. Dhe nuk e i cesh. Masa ne i ka shpërthy. Po, tani na edhe zëm Si këtu dihet, kur si dihet, po dhe se po ka këngë që E, po nuk ta është që taku po të udhën. dhezim fillim, po mandej mas Po, një po, kohe. po ne gjithmonë thëm që konga e mirë herë do kur. Se ka qare, po Se ko, se ko qare, pa e kom. Ë, ma herët kem të bisedu pak tregove, po don album, sa në vene, qa ka të reja që i ki në plan, përveç mramjeve edhe darsmave që i ki çdo vit. Përveç kongëve që i bëjë në çdo muaj, një ose dy kongë që qes, më ka hinë kryq tash një album e bo. O, me këtë kongë të reja. Se ko vera kum bo, albume dasma kum bo, e këtu me bo pak diçka të reja, po e presim, kur lirohet Mr. Bini. A dini sa ti në emre, Po se cili që të arë që të Po, thonë vallo, që një shto. 20 Bëjni- albume i kom godit. I marrë një kjesë parfima, një laptop, diçka dhe Një kese parfima. me ndru renin. Tu e di që marakli parfima, Bini. Po, na qatë së muje kena. Ja, Jo, pas kemi. një, po, një kongë e ke pas me të fala diçka, edhe e me Fala të më kish bo. Po, Kejt fala. po. Se shka u bo, me të të qut fala. Po, e kom bo tasht. Kush e ka bo tekstin? Tekstin e ka bo Fadili. Okej. vije E kom bo. Melodi i bo te. Po. Okej. Që ki qef e kënojna? E shumë këno. Për mu shlirë kënëni. Si një të më këshyrë ditë mu. Margarita së s'ka kanë S'këndoni disponim, shumë po, po, po muno me mërzit, po s'po shans. Ja. Okej. Janë kanë herë do ditë. Po, Sa ati ligu kon. Ku, ku e ke bo këto? Unë më me këtu në D. Ndeja? Okej. T'falam kish ba, për mu kish vet A jam gjallë, a krejt ka vdek T'falam kish ba, zemër m'ka prek Ajo dashni, sa rohet let T'falam kish ba, për mu kish vet A. jam gjallë, a krejt ka vdek T'fala m'kish ba, zemër m'ka prek Ajo dashni, s'harrohet let Shumë jena dasht, s'e di qa u ba S'kisha besu, që najher ke me u nda Po e kam dit, unë e kam dit Që ti për mu, shumë je mërzit Po e kam dit, unë e kam dit Që ti o jet, ti ke me m'lyp T'fala m'kish ba, për mu kish vet A jam gjallë, a krejt ka vdek T'fala m'kish ba, zemër m'ka prek Ajo dashni, s'harrohet let A ke menu naj kongë të vjetra me i bo me, me, me i bo remake kështu? Se gjithë, po menoj këtë kongë që i ke pas të... Janë balada. Pje balada dhe kongë dashnis. Apo thu me bo për shembull stil me piano, kongë të vjetra? Po dhe? Me kajan me si Po, po, me bo. Po ide e mirë është se kom pa do Ma ke pas kërkesa, atë ka thonë e naj kush që... Më kanë thonë me bo do kongë folklorike. Me Ah. bo me gitar, me kajan, me piano, me bo në studio. Okej. Më flajnë, edhe u kom provu me knu, për shembull kur e kom ni naj kongë që i ka bo dikush, e më flajshin. Po s'ka me bo për para, bin. A e ke naj kongë të vjetër që ne kishe knu për fund? Për fund, Po, të vjetër. po. Me këty këtë kontra pak. Këtë me... Po, Për shembull. po e kisha knu... E kam pas një jaran të vjetër. Alban, kongë e vjetër. Okej, ku e këna këto? E, dhe ku dush. A bona ci? Hajde. Që mos më na dorë shumë. Ashtu. More e kam pas një jarano të vjetër Se vdali o shok si gjine tjetër E me sharkie në plak Ja, zemrat na i diqte flak Ej, hej, o zemrat na i diqte flak Ani moj sharkia me 12 tela O more s'ka kush t'bjen E ty si hera ftjera E mallino me na jek O, me dorë s'ka kush me t'prek Ej, hej, o mjeshtri o ty t'ka vdek Nice. Butrint. Kjo është tamam. Kongë të vjetra janë këtë diçka tjetër, kanë edhe tekste edhe tematika edhe Mira kongë të vjetra. Por tani edhe mi dasht edhe i dojnë edhe kongë me defa. Po thu që i dojnë, a? Ah, që shio. Vallai të ishtë Margarita një of Të menu një desh tash kesh. Me de, ma që, dhe ke mosit këse defi. S'di e shkreta si e kisha marrë zhakun, po s'di. O, kur e pasho i nan, atë vajzën të shkolla. Of, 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 atë vajzën të shkolla. Yes. Pritë. A e qa? Ki kam se. A boj me nërë Unë si du, s'po të A rraj, po që këtë. kësen, trupi me nërë. Po, e unë e shkreta që të ditën muzikë nga i qa me bo dikur Unë si mësove. duheq. A po kjo s'durt. Si, me deva, publikisht me thënë, si si du, si du. Kem një herë një mbramje. E thatë për grajen. Kem që të me një, me një hotel edhe kesh me një muzikant unë edhe bini ke me mu. Edhe ai malli me bo muzikë se live bin si të punu më duket. Ja, ma ti, 6-7 vjetë. Qashtu edhe e pash që e kish marrë malli me bo muzikë, pi thot ati largohu pak, tha, hinin send. Si kum hin def, veç i ka që durt. U mërdhi. Ja, heq, mi, heq, si, si, s'ma Thash unë biri, si në ditë, ndre tha konga se. A heq si të ndjefa, tha. Ja, heq, heq. Ka qëllu një def i prisht. Se më pas pari, kështu, më do që ty qysh kom me def jam i knu femnat. Apo? Po, dhe, dhe qysh burri 2 metra me def kongë me kënu. Se di, i vy, nështë që dorsëm sa në, po s'di. Dorsëm ka na gjigje du. Femës ma i kohije, di qysh, po, edhe moshli, po se di. Unë si du për Po, vete. unë edhe unë kështu në Kanadgjegje nuk shkoj. Jo, dhe? Tash- Po, jo, tamam puna. Nuk shkon? Ja, nuk shkoj. Jo Okej. se është shumë lodhje për punën që keni jo gratë me ndru fustanat, ka 7-8 fustana. Okej. Edhe tani non stop po vjen nusja, kështu një shoqe, na erdh nusja, rëni me shuplak, veç sillen që ato kangë. Të nusja. Po, të veç def. Dhe me thonë gjithë natën veç një dajre edhe Fash. Butren, du, du më vetë diçka, masi veç edhe gotina në fund. Ë, soj për krah artistat e ri, edhe a, a ke bon një këngë me një artist të ri, që ka pas nevojë që të ka thonë Butrin, po do me bon një këngë me ty dhe ti që e ke bo. Ja ke plotësu Po. qefin ose dëshirën ose kërkesën. po i përkrahoj tash edhe të Po- fundit këngë e po edhe vet në studio që kem. Është Po, me Arbenita. Arbenita është nusja edhe shoku tem. Po. Edhe kish kish ke nevojë minimum. Po, e kështu shera ai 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 shpërndon po, artistët qysh jo. e kanë nevojë. Po, se se në më çojnë linke non stop. E kush nuk ta shpërndon ty nëse ke pas ndonjë nevojë? Po plata bin. Ja, Po që e ke për pas shembull. shok edhe që e ke prit që kom ta shpërndo kongën kur e ke bo, s'ta ka Që shpërndo. kjo plot s'na jep as një emër, një Po. emër na Një vjen. em, a pa tjetër është një emër, a? Që e ke që u dosh më ta qit Haje për shok. ose thuaje. Po. Hajo si thuje 25 vjeks, jesë me Ramazan. Po, s- S'ko lidhje. kom harru. Unë e kisha Se di. thonë për shembull nëse i shkon që Po s'pe di kush o bin. s- Okej. Po në me nuk e kam, Okej. nuk e kam problem se unë bini edhe Po. më njef, unë e tham. Po nuk e kam diçka, unë me kolegët jam shumë mirë edhe arsyeja që edhe nuk shifna shumë shumë shpesh, edhe raporti është më i mirë. Po po tash në ato që e, e ke pas një raport mirë dhe që e kishe pri që është dosh më ta shpërndo kongën, po s'ta ka shpërndo. Nëse. S'po i kujtohet, po ndoshta se ki problem the me u përgjigj. Jo hiç s'e kam problem. Ka qenë një lajm që pa qarkullu Butrinti në lidhje me një ish konkurrente të përputhen. Kush ka qenë ajo mos si ki problem emrat? Ketë përfundoj unë. E dim këtë që s'ke qenë lidhje atëherë me personin që vetë se je i Po, dhe, martum, po. e kuptojmë që ke qenë single, kush ka qenë ajo, a mujna me ditë emrin se ti si ki problem emrat. Jo se kam problem emrat, po u kon veç një lajm, unë e kom bo një klip. Okej. që atë Njëjtë kohë sikur te konga që e thamë, ç'është ka ndodhur? Njëjti sen e kon. U Dhe kon mos një ka klip, pas të boj kurrgjë Po tani A mos i shkova- bën çto lojë me vetja? Jo në Shqipni, kur im konte në, në një emision diçka. Si do dhe i bojnë do lojë me super skandalin, Po, edhe po, s'ka, ti. po. Ne kena pas një shok që për kiloj me natën. E Pa i di. tash mos është. Në Gjermani është këtë. Okej. Edhe, Kalojmë te tema. po te tema. Edhe kjo ajo farë vajza në klip që u Okej, kone, që i po. thonë, modelja, Po. flokët e bardha. E i shkon edhe një, një qikë më përputhen aty, as nuk e kom këshyrë kur atë emision. Okej. Po, mirë është ka njëherë me të bo lajme. Pse? Ka njerë se Edhe bën lajme reklam. që është të Po, fik- të bën Okej, reklam. s'ka Si je- reklam të keqe. Po jo, është je in. Do të thonë nuk po bëni reklam diçka më tul ty. Po. Edhe okej. Unë veç e Ti e ke pranova. marrë po, me po. Problem s'ka sportivitet. bona isa, na? Jo, më çfarë. Ai E lajm. pranova më njerë E çash me me dal me ndaj farm, apo gëzon me marr modeli Kur sa klip. gjë s'është, na i dham aty këtu. Kan po s'ka lidhje. Na i herë jashtë, Djalë lan, lagjes e kam, s'ka lidhje. Jo, doktor e kam lënë lagjes. E, Tash e kam okej. shtëpinë gjithë me babën tem. E kam Edhe një shkon dhomë. Se se te ki babi. zgjidhje, Po, edhe zgjidhje rregull. ka gjithçka. Vëtren për raportet me moderatoret, si qëndrojnë? Për shembull, ndajherë kur ke qenë me ndaj emision, atë ka ra me nguca, me flirta, ndaj sen. Flirt. Tash besoj jo, si martumi ki man kry. Jo, s'kom pasur në kësi farë me flirt, me flirt. S'ke pas asnjëherë, a? Ke qenë korrekt. Pse moj men. Se moj men. Të kështu kështu. Por raportet i ki të mira, me, Po, e kam, kryesisht me... ku jem shku në emision, i kom pas raporte, zakonisht nuk shkoj në emisione shumë. Okej, Dy, pse? tre vjet, Nuk- pse di, a, une, e, Bini ka thonë një fjalë, se në stop po, po në fjalë tina se kena punu edhe bashkë edhe më kanë me të fjalë, veç hiti e nxjerr një këngëtar. Okej. Është mirë me marrë pjesë në emision, për shembull, si te jo, se e kallzon veten që Mhm. den me knu. Po ç'është emision tamam i muzikës që Qashtu, je, unë nuk di, kallzon për jetën tonde. Tash se cili po të thirrë dhe po ta bën çet pyetje, unë Po. kallzon për jetën tonde. Kom jetën tregu tonde, një herë, po. ti që me po tash. Edhe nuk po di çka me fol, më veç më nis për kere me fol. E kom ndru çet kere, e kom po çet unë mos. E kështu që jam rregull, kush më ka ftu në emision, i kom tregu për shembull, kur ta bëj një këngë tre, më i me ardh, me prezantu këngën edhe me fol Mhm. Po, diçka that's shkurt. Mos më vet pyetje diçka tjera se s- Okej. Po harxohemi mos, po diçka me fol. Po, s- A që s'ki sot fola faj. diçka që s'kom fol. Po. Be, edhe jam mësuar pse me fol. I ceke kere ta harxhon kështu shumë, a shpenzon shumë? Çat. Po. Unë po të kallzoj. Një marakli ke, Qatë keqe. Nëse qatë. E kem. Keqe të mirë. E kem, po. Po diçka tjetër në alkool ose senes, nuk harxhoj ka Okej. pare fatmirësisht. Po edhe kjo me bo me mja nis me hup në kerre, do më thonë Bjen minus. as, as me këfar së nxjerrin. po është një qef, unë mendoj e kry një qef, po e kam unë edhe një shok që nuk më lën fort. Të nalë në qëtë aspekt, a? Po, se ajo është tregtar i kerreve dhe veç ma bën Rashitën thot. Nalu se qëtu Qëtu është ball, po, pika, qëtu është ball, po. okej. E faleminderit shumë për shoqënisë që na rujnë. Se për ndryshe, Po të rënë që kemi na thonë për fund, për krejt ata që të ndjekin, që të dojnë, që të përcjellin, që të presin, unë i falenderoj juve qa kemi ju pru, qa kemi ju sjell, që ma keni bo ftesën. Knaqësi. Është një knaqësi. U knaqa. Kesh si sikur në studio si që punojshme. Faleminderit edhe Margarita aty. Knaqësi. Se na edhe më herët Po, kemi pas Kishim pas intervistë. intervistë më herë, po. jemi shok kështu. Kështu që për ata që na presin, do me thonë ata na presin veç këngë të mira, projekte të mira. Unë diçka tjetër s'muj me fol, kështu që Albumin për presin. po, Po. inshallah veç jemi shnosh. Shtima emrin list. Kështu që shihemi në për evente, Kem në për... qare se tani dush marrë me këndu komplet këngë të albumit. Po, alo ma mirë. E, kështu që faleminderit shumë për gjithçka. Knaqësia jona, inshallah të shkon viti sa ma i mbarë edhe s'kime pas më probleme shëndetësore Amen, edhe me krejt kalu mirë në faleminderit shumë. përdarsme. Faleminderit Butrind. Faleminderit shumë. Faleminderit, u knaq shumë, shumë mirë ke. Po e përmbyllim pra për sot. Faleminderit shumë që na keni shikuar gjatë kësaj kohe. Takohemi përsëri në episodin e radhës. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit.